si ka nisur, si e njohur me qëndrën, si ke përfunduar këtu? Isha në punë për një farë kohë, isha ku erdhë nga Amerika, se jam kthyer në një vitin 2018, dhe u ktheva në shtëpi. Tjeta një punë ke Infosoft Center. Pata një aksident aty, nuk mundet të vazhdoja dot punën. Edhe në basa sa edhe familia nuk pranoj që të rria unë pa punë. Filluan argumentet, edhe pasaj isha detyruar dilje jashtë shtëpie. E gjitha çështje ekonomike? Po. Ndonjëherë për një farë kohë aty ke liceu, derisa një ditë erdhi makina e bashkisë, më thanë që ne kanë dhënë urdhër të qojmë në Strehezën këtu në shkollës. A i pranove këtë urdhër ti? Je person që i pranon urdhër atë në përgjithësi? U gëzova për farë momenti, bëqefja dhe që atë erë dherë të një ndodhën këtu. Por në Amerikë si shkove, se kaluam dherë të pisa? Fitova atë lotarin e emigracionit, 95. Edhe shkove? Po. Për gjithë këto vite? Gjithë. A ti ishe vetëm? Po, edhe vllaj, pasa erë të më punë. Edhe vllaj. Si ka qenë periudha jota atje? Kanë qenë çdo gjë në rregull, si pisa ekonomike, si? Mirë, deri në farë kohë, pastaj u ndava me bashkëshorten, aty filloi mërzitja dhe pastaj kalova edhe në depresion. Më jam qytu dhe bipolar. Të kanë quajtur atë bipolar? Më kam atë, po. Edhe ajo shka, këtu për shembull gjykohet shumë, nuk e kuptojnë edhe. Edhe kjo e ndodhi edhe me familjen, kështu kisha argumente shumë edhe isha i detyruar pasaj që ata nuk më pranohen më ma mbëllin derë, kështu që... Por gjitha si ke gjetur një streh? Po, pa tjetë. Si ndihesh këtu? Shumë. Ke një vit e gjysëm të që qëndron? Po, po. Jam i knaqur. Unë personalisht jam i knaqur. Ke pasur më kontakte me familjen tënde? Vjen ku na atë më shikon. Cilat janë aktivitetet që kryen zakonisht, çfarë të pëlqen të bësh më shumë? Ndoshta luani domino. Luani domino. Me teknologjinë si i keni punët? S'kam teknologji. S'ke? Ja. S'kërkon ndonjëherë telefonin, ndoshta të dëgjosh muzikë, të luash ndonjë lojë? Muzikë po, dëgjoj ato që preferoj unë, më rrallë dëgjoj. Çfarë preferon ti? AC/DC. Po, këngëtare shqiptare, këngëtar shqiptar. Durata dorën. Durata dorën. Të pëlqen shumë. Edhe kishte një shkelje syri, sepse ti i thua se i ngjan ajo kur e pash për herë të parë. I ngjan psikologja Stela, i ngjan shumë durata dorës. Dhe për këtë arsye ke pas shumë mirë komunikimin me Stelën, apo jo? Po.